90 miles per hour. Sulmimin 10 shtatorit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte kundër vlerave perëndimore të civilizimit dhe tërbotës demokratike, tha presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Viktimat të tyre ishin shtetasit e mbi 70 vendeve të ndryshme të botës, që sot e tërë bota i kujton. Edhe populli ynë bashkëndjen me të gjithë popujt që humbën më të dashurit e tyre në këto sulme barbare që tronditën botën. Kosova, si pjesë e aleancës globale të krijuar më pas, është munduar gjithmonë të japë kontributin e saj në këtë luftë të pandalshme kundër fundamentalizmit, ekstremizmit dhe terrorizmit. Kryeparlamentari Kadri Veseli, kryeministri Ramush Haradinaj dhe ambasadori amerikan në Kosovë Greg Delawi bën homazhe në përkujtim të viktimave të sulmit terrorist të 11 shtatorit. 11 shtatori ka qenë sulm mbi vlerat civilizuese, 11 shtatori ka qenë një provë për gjithë botën demokratike për t'i përgjigjur një fryme e cila ka qenë njerëzore. Sot ka zhvite pas asaj dite të rëndë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe bota e civilizuar ka triumfuar, çdo ditë e më tepër po mbizotron arsyeja, në njëjtën kohë vlerat demokratike, vlerat civilizuese tona perëndimore nuk ka askush që mund t'i cenoj. Kosova dhe Amerika janë bashkë edhe në këtë ditë e do t'jenë gjithnjë. Lutjet tona shkojnë për familjet e viktimave. Faleminderit ambasador për nderin që na bëhet sot me qenë me ne. It's great to be here. Ndihem mirë të jem këtu. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e vlerësojnë me të vërtetë se si Kosova e përkujton 11 shtatorin. Dhe faleminderit qeverisë dhe popullit të Kosovës për miqësinë dhe për mbështetjen e tyre në këtë kohë dhe gjatë gjithë vitit. Sulmi terrorist që ndodhi më 11 shtator 2001 në New York, Washington DC dhe në Pennsylvania preku tërë botën dhe që nga jo kohë, populli i Kosovës ka qëndruar pranë nesh. Nderojmë sakrificat e shumë njerëzve të cilët humbën jetën atë ditë dhe e vlerësojmë mbështetjen e vazhdueshme të popullit të Kosovës. Mbledhja qeverisë së Kosovës sot filloi me një minutë heshtje në kujtim të viktimave të sulmit të 11 shtatorit të vitit 2001 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shoqata Miqtë e Amerikës organizoi disa aktivitete në nderim të viktimave të 11 shtatorit 2001. Nxënësit e shkollës Hifzi Sulejmani në Prishtinë filluan aktivitetin e parë duke u nisur nga shtatorja Sh9 Tereza në Prishtinë me emrat e viktimave të vendosura në kornizë e duke vazhduar me marsh në përsheshin Zahir Pajaziti, rrugën George Bush deri të sheshi Bill Clinton. Ne jemi nderuar që mund na me bën në respekt ndaj shtetit amerikan. Kjo është njëra më e vogël, që a ne si populli Kosovës, në shanti si popull shqiptar, mujna me bo. Në këtë njërë, bojemi një veprim njërzor, po një kosisht e bojemi një veprim politiko-diplomatik me cilën të regojmë shtetit Amerikan, institucioneve Amerikane, popullit Amerikan, që ne populli Kosovës, në shanti pra populli shqiptar, e kemi meritu me u intervenu për neve. Me 11 shtator të vitit 2001 u kryen sulmet më të tmerrshme terroriste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku me aeroplan të rrëmbyer nga terroristët u shemben kullat binjake në New York dhe u sulmua Pentagoni ku humbën jetën më shumë se 3000 qytetarë.